Ministri Serb Aleksandar Vučić në një intervistë për një të përditshme gjermane ka deklaruar se pavarësisht se shteti i tij nuk e njeh Kosovën, kjo nuk e ka penguar rajonin të ruaj stabilitetin. I pyetur nëse do të çonte në referendum ndryshimet kushtetuese për statusin e Kosovës, Vučić tha se populli serb nuk do të pranonte kurrë një gjë të tillë.